Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Edhe në emisionin e sotëm do të fokusohemi tek zhvillimet më të fundit në Kosovë, duke qenë se dita e zgjedhjeve pra 14 shkurti po afrohet me shpejtësi. Por realitetin në Kosovë do ta shohim nga një tjetër këndvështrim. Bëhet fjalë për situatën ekonomike, financiare, tregtare të vendit. Është një element mjaft i rëndësishëm i jetës së përditshme dhe në thuajse në çdo demokraci është ajo që përcakton edhe mënyrën se si populli voton në zgjedhjet parlamentare. Për ta bërë një bisedë të tillë, pra për ta kuptuar më mirë këtë realitet, un kam kënaqësinë dhe privilegjin të jem në shoqërinë e dy prenjosëve më të mirë të këtij realiteti. Është zoti Arjan Zeka, drejtori ekzekutiv i Odës Ekonomike Amerikane në Prishtinë, pra në Kosovë. Zoti Zeka, falenderoj që gjetët kohë për të bashkëbiseduar në emisionin Balkan Talks. Franko, të falemderit ty për mundësin, gracia ime. Falemderit. I ftuar gjithashtu për herë të parë në këtë emision është zoti Uranik Bego, drejtori i Qendrës së Inovacionit të Kosovës. Zoti Bego, të falenderoj sinqerisht për kohën. Falemderit shumë edhe ju për ftesën, gracia ime, zoti Franko. Falenderoj. Zoti Zeka, doja ta filloja me ju. Në 14 shkurt, nga mënyra se si ju e keni parë zhvillimet ekonomike, politike, sociale në Kosovë, do të votohet për partitë politike si të tilla, apo do të votohet për programet ekonomike të tyre? Fatkeqësisht, më duhet të them që në fillim që programet e partive politike për sa i përket prioriteteve të partive politike për fuqizimin e shtyllave kryesore të shtetit që janë ekonomia, siguria, sundimi i ligjit, kujdesi shëndetësor edhe arsimi, janë një farë luksi për qytetarët e Kosovës, me qenë se të njëjtat asë nuk diskutohen mjaftueshëm edhe në rastet kur ato ekzistojnë, duke se nuk janë të draftuara në mënyrë të detajuar sa për të dhënë një pasqyrë më konkrete të asaj si çfarë partitë që synojnë të marrin besimin e qytetarëve të Kosovës synojnë të bëjnë me shtyllat të cilat i përmendëm. Në mesin e këtyre shtyllave pashmangshëm, aspektet ekonomike dhe qeverisja ekonomike është tjera prej më të rëndësishmeve. Për të përgjigjur në pyetjen tuaj, fatkeqësisht, besoj që diçka që nuk vlen vetëm për qytetarët e Kosovës, pa mund të them edhe për gjithë banorët e gadishullit Ballkanikës që ata votojnë, zgjedhin të votojnë për partitë politike, më konkretisht për liderët e partive politike, në vend se të analizojnë me kujdes edhe të përzgjedhin ofertën më të mirë të ndonjë partije politike që prek pastaj jetën e tyre. Zoti Bego, doja paka shumë e njëjta pyetje, por doja t'ja u bëja ndryshe. Duke u përgatitur për këtë emision, më kujtua një shprehje e ish liderit të Bashkimit Sovjetik Nikita Hrushov, i cili tha që politikanët gjatë fushatave elektorale janë të gatshëm të ndërtojnë ura edhe aty ku nuk ka lum. Kam përshtypjen që është e vazhdimi asaj që ka tha zoti Zeka, apo jo? Në fakt tashmë kemi bërë dhe ne një përvojë në këto edhe si votus, nuk janë më një, dhe më thonë në kërë situata e njëjtë, si kur vitet e më hershme, besoj që populli tashmë e kuptan edhe realitetin politik edhe gjendim i cilë, dhe më thonë gjendet vendi hynë, për edhe rajoni, ajo që është fakt është që edhe për shkak të Covidit, po edhe prej situatës më hershme ekonomia Kosovës nuk është një ekonomi e shëndosh, edhe besoj që fokusi edhe interesi qytetarëve është kryeqput mirëqenia e tyre. Kemi të bëjmë një popullat e cila është e rinë moshë, e cila është mjaft kërkuese, krahas në shtatë vendeve tjera, sidomos rajonit, është një popullat e cila edhe për kundër vështirësive që i ofron vendi, ata mundohen të bëjnë zgjidhje të reja kreative, e shohim pikrisht këtu në qendrën tonë të inovacionit. Mirë po kjo kërkon një mbështetje sistematike, të qëndrushme dhe një fokus të veçantë. Prandaj premtimet elektorale sidomos nuk besoj që kanë ndonjë vlerë shumë të madhe, pra po them tash jemi votues, po e quajmë kështu me eksperiencë. Edhe kuptoj mirë këtë gjendje. Ajo që ka shumë e rëndësi është që të kemi me të vërtet një qeveri stabile, për shkak se është domosdoshme.
Ky ndryshim i shpeshtë i qeverive sigurisht ka këto trazira edhe në gjitha sferat e jetës. Absolutisht. Zoti Bego, doja t'ju bëja një pyetje të drejtë për drejtë, nisur edhe nga ajo çka tha Ariani pak më herët. Si shpjegohet ky fakt që problematika ekonomike me të cilën ballafaqohet qytetarët e Kosovës është e thekshme dhe nga ana tjetër programet elektorale ekonomike të partive politike në dukje apo dhe në realitet mbeten disi si përfaqësore? Janë dy shpjegime realisht. Politika në fakt fatkeqësisht ka mbet pengi i historisë sonë edhe i gjendjes faktike mbi cilën gjendemi, sigurisht problematika kryesore me marrëdhëniet me Serbinë edhe me pesë vendet e BE-s, cilat nuk e njohin Kosovën dhe shkaktoi mjaft të lashtë në këtë drejtim, dhe sigurisht një energji e madhe e qeverive të kaluame ka shkuar në këtë drejtim, edhe jemi dëshmitar që shumë, në fakt tre qeverite e fundit thuhet që janë rrëzuar pikërisht për shkak të dialogut me Serbinë. Që kjo po del një problematikë, dhe pse jo shumë e theksume si faktori mbrëmshëm, mirë po del si një problematik e madhe, besoj këtu është një aspekti. Dytë është që Kosova duhet të ketë një përcaktim sa i përket profilit vetë ekonomik, dhe në këtë drejtim ajo që ndoshta kemi vërejtë është që angazhimi ekonomik ka shku në ato fusha ku ndoshta gjendja është ma e prekshme, ose ku rezultatet shihen aty për aty. Në fakt, Kosova duhet përcaktohet për një ekonomi të bazuar në dije, kurse investimi në dije nuk është një investim që kthehet në afat shkurt, edhe do të kanë sigurisht evitojnë këtë rrugëtim gjatë dhe kërkojnë ato zgjidhjet shpejta në sektorëve, po edhe programeve cilat ata aty për aty mund të shohin rezultatin e tyre, edhe si përshpësojnë edhe apetitet e votuzve potencial. Po, e drejt. Zoti Zeka, përsa i përket mënyrës se si politikë bërja në Kosovë e sheh biznesin. Unë doja t'ju bëja një pyetje. Unë po t'isha politikan, takimin e parë do t'a bëja me ju, si përfaqësues autoritar i biznesit, me qëllim që të njihja nga afër problematikat më të thekshme me të cilët ballafaqoheni ju në përditshmërinë tuaj dhe më pas t'i transmetoja në një program politik ekonomik. Ka patur forcat kryesore politike takime personale me ju dhe antarët e tjerë të dhomës për hartimin e projekteve konkrete ekonomike zhvillimi? Tash, këtu, si them, është puna është pak më e komplikuar, Franku, sesa që mund të duket në vështrim të parë. E para është ne si Udhë Ekonomike Amerikane ka vite që kemi instaluar këtë kulturë të mos takimit me përfaqësuesit e partive politike, po edhe me ata që janë mbartës të institucioneve vendore në momentin kur caktohet data e zgjedhjeve, fillon ajo periudha e para fushatës. Jo, unë po mendoja edhe përpara zhvillimit të zgjedhjeve, pasi janë ata që mund të quhen ministra hije të ekonomisë, të financës, të zhvillimit, inovacionit, dhe ata duhet të bënin takime me ju për të marrë ndjesinë dhe ndjeshmërinë tuaj. Atëherë, për gjatë periudës kur mund të themi që kemi një farë funksionimi më normal të institucioneve, ne edhe mbajmë derën hapur dhe realisht edhe nxisim vetë takime edhe me përfaqësues të institucioneve shtetërore, edhe degës ekzekutivit, pra qeverisë, edhe degës legislativit të kuvendit, edhe përfshirë këtu edhe deputet, edhe grupe parlamentare të partive të opozitës. Këtë kemi bërë vitin e kaluar pas shpërtimit të pandemisë COVID-19, kur vendi po dështonte në gjetje në ligjue unifikuese që ishte fatkeqe për atë periudhë, me qenë se po kalonin në fazë emergjente dhe kishim nevojë për një unifikim të gjitha partive politike për sa i përket aprovimit të ligjit për rimëkëmbje ekonomike, edhe ishim ne bashkë me Udhën Ekonomike të Kosovës që po mbanim takime të rregullta me përfaqësuesit të gjitha partive parlamentare në vend, edhe atyre të opozitës edhe atyre të pozitës, po që fatkeqësisht nuk ja dolëm. Edhe në momentin kur ti e sheh që në rrethana normale u thënë që ne nuk arrim që ti bindim ata që duhet punojmë bashkërisht, atë kur fillon fushata zgjedhore, besojmë që aty më nuk ka kjo po dhe do të fillojnë t'ju përdorin.
sinqertë të dialogimit, edhe në një mënyrë ose tjetër ne dikush mund të ta buzoj me qëndrimet tona, prandaj ndalojmë kontaktin deri në përfundimin e zgjedhjeve, shpalljen e rezultateve nga zgjedhjet dhe në momentin kur fillojnë diskutimet për koalicionin e qeverisës, ose edhe më mirë pasi të krijohet qeveria. Zoti Begu, doja t'ju pyesja, duke gjykuar nga sondazhet, pasi nuk kemi formë tjetër për të njohur ndjeshmërinë e votuesit apo mënyrën se si ai do të votojë, duke sikur lëvizja vetëvendosje është shumë afër fitores dhe zotit Albin Kurti ndoshta rikthim si kryeministër i vendit. Mua më tërhoqi vëmendjen një fjali e tij që doja ta ndaja me ju. Zoti Kurti e shprehur, ne kërkojmë e ardhmja e biznesit ku nuk i vendoset ryshfeti për ta hapur, e as haraqi për ta mbajtur atë, e ardhmja ku bujku dhe fermeri jetojnë me dinjitet sepse shteti i nxit dhe mbështet prodhimet vendore e i mbrojnë nga konkurenca jo lojale. Pra duket sikur flamuri i lëvizjes vetëvendosje në këtë fushat duket lufta kundër korrupsionit, bakshishit, pra keq qeverisjes. Ju e shihni këtë si armën qendrore të lëvizjes vetëvendosje për të rikthyer në pushtet? Në fakt, nuk kisha pas qef me komentu pozicionimin apo planet në këtë rast. Jo, e kisha më shumë si një fill ekonomiko-politik. Në fakt, bazamente ose parakusht për një zhvillim ekonomik është sundimi i ligjit, dhe kjo sigurisht ka të bëjë jo vetëm me bizneset lokale, mirë po edhe me thithjen e investimeve të jashtme, që është mjaft me rëndësi, dhe në çdo raport kjo është domethënë një prej problematikave kryesore të Kosovës, edhe rajonit sundimi i ligjit dhe korrupsioni. Edhe besoj që çdo parti politike apo çdo qeveri e ardhshme që do të vjen duhet të ketë në fokus të veçantë sundimin e ligjit dhe krijimin e mundësive më të mira për të bërë biznes në vend. Sigurisht kjo nuk mjafton për të krijuar një ekonomi stabile, duhet për por është parakusht. Sigurisht, para kusht, mirë po që hapë mundësit pastaj që bizneset të kenë një zhvillim më të mirë. Në anën tjetër, ajo që duhet theksuar është që qeveria e ardhshme duhet ketë fokus, sidomos rinin fushat e reja, duhet të shfrytëzoj mundësi që sidomos tash pandemis kemi një rritje të shërbimeve digitale, digitalizimit, besoj këtu Kosova e ka potencialin e vetë, duhet investohet në edukim, në ekonominë e dijes dhe sigurisht në digitalizimin edhe të shtetit, mirë po edhe sektorve tjerë cilët pastaj do të rritin konkurrencëshmërinë e brendshme, mirë po njëkohësisht do të zhvillojnë një sektor atë të teknologjisë dhe informacionit në vend. Pajtohem me çdo politikan që ka fokus sundimin e ligjit, për shkak se besoj gjithçka fillon nga aty, dhe veçanti me bizneset dhe me investimet e jashtme. Zoti Zeka, duke u përgatitur për këtë emision, sigurisht që u konsultova me programet elektorale ekonomike të katra forcave kryesore politike, por unë e di që të dy ju e shihni politikën nga jashtë, duke qenë se jeni përfaqësues autoritar të komunitetit ndërkombëtar. Megjithatë, ajo që ka më bëri përshtypje janë premtimet konkrete që ata bëjnë. Por, këto premtime konkrete, bie fjala, lidhja demokratike, do tentojmë një pako më të fuqishme dhe më stabile për të rivendosur zhvillimin ekonomik dhe krijimin e vendeve të punës. Partia Demokratike e Kosovës do të derdhim një fond mbi 1 miliard euro i ndarë në disa pjesë, kryesisht për sektorin privat dhe atë publik. Dhe nga AAK-ja, ne kërkojmë gjithashtu një fond që i duhet qytetarve të Kosovës. Pra, këto premtime elektorale të forcave qendrore politike, në këndvështrimin tuaj, në analizën tuaj, a janë të mbështetura mbi fatura financiare, sepse 1 miliard është okej, po ku do gjenden këto fonde për ti kaluar, kapilarizuar në ekonomi? Besoj që përgjigjja këtë pyetje tënde të radhës, Franko, jep edhe përgjigjen në pyetjen e parë, sepse qytetarët realisht votojnë për partitë politike, për liderët edhe jo për programet. Për gjatë viteve të kaluara dhe për gjatë kohës sa unë kam qenë pjesë e udhës ekonomike amerikane, mbaj mend gjithmonë premtime të tilla te ambicioze,
gjatë fushatave zgjedhore, kryesisht për krijim të qindra mira vendeve të punës, për investime miliardë, të cilat asnjëherë nuk kanë pas një, si them, një sqarim më të detajuar për sa i përket burimeve të tyre. E çfarë ne kemi parë për gjatë gjitha këtyre viteve është realisht as nuk kanë ndodhur këto investime, as nuk janë krijuar këto qindra mira vende të punës, cilat janë trompetuar për gjatë fushatave zgjedhore. Realiteti është tjetër. Realiteti është që investimet cilat ndodhin nga sektori publik, edhe kjo ekonomi e cila bazohet kryesisht nga dërgesat e diasporës, nuk është e qëndrueshme në periudhë afatgjate. Ne kemi nevojë edhe për nxitje të investimeve të mbrendshme edhe për nxitje të investimeve të jashtme. Nëse analizojmë normën e investimeve të huaja direkte në vend, ajo ka shënuar rënje prej vitit në vit, kështu që realisht nuk është as pak në përputhje me premtimet cilat i kanë dhënë partitë politike. Doja të vazhdonim së bashku, Uranik. Kam përshtypjen që në Kosovë ti e përmende pak më herët faktin që në sferën e digitalizimit dhe të inovacionit, të rinjë të Kosovës janë realisht brillant, do të thoja. Prandaj, në këtë drejtim, a mund të bëjmë shumë qeveria e re për të nxitur inovacionin dhe zhvillimin e sektorit privat në këtë fushë të caktuar? Pikrish dhe me dhënë fokusi ynë dhe ajo pjesa ku ne lobojmë si qendër është që të kryohet një struktur, qoftë ministri apo një organ, i cili do tjetë adres për këtë pjesë të populatës apo dhe sektor që ka synim zhvillimin e teknologjisë të informacionit dhe digitalizimin. Duhet kuptu që në munges një sektorit apo industrie barëse për zhvillim ekonomik Kosovë, Kosova mbetet të kërkoj dhe të krejë një identitet të ri ekonomik dhe një profil ekonomik të ri, i cili do të synon të rritje në eksportit dhe një farfor me pozicionimin e Kosovës si lider në rajon një fushë caktume. Dhe besojnë këtë drejtim dhe me rezultatet që kemi, atëherë fusha teknologjisë të informacionit mbetet një prej fushave ma me perspektivë, shikëtu edhe shifrat cila të regojnë i bilans pozitiv të rektarë që kemi. Me gjitha të Uranik, undoja të nënvizoja dhe faktin që gjata saj qeverie 51 ditore që drejtoj Zoti Kurti nuk funksionoj, ose a i e hoqi Ministrinë e Inovacionit, e cila ishte jetike gjatë kohës së një qeverie të më hershme. Pra, por, ju a e shihni të mundur që qeveria e re realisht ta ketë si prioritet inkurajimin e biznesit të ri, me qëllim mbi të gjitha për të frenuar papunësinë dhe si rrjedhoi edhe emigracionin e të rinjve në Kosovë. Pikrisht, ne besojmë dhe vëllën si qendrëve dhe kemi lobu që një adres të sakti duhet këti komuniteti, në veçanti inovatorve dhe ndërmarzve të ri, apo si përmarzve të ri, dhe besoj që duhet gjithet një instrument. Këto premtimet elektorale për cilat edhe Arjani diskutoj, shpesh herë një farë formën ndryshojnë edhe përshka këtë formës të koalicioneve që kryonë, andaj unë uroj që qeveria re gjenë një formë që të kryojnë një institucion që qoftë ministria apo një organ, i cili do t'jetë organ bugjetor, i cili do t'i adresoj një farforme edhe kërkesat dhe nevojat e komunitetit, biznisit, tri start-up, po edhe të fushës teknologjisë, mirë po gjithmonë duke kryu edhe legislacionin dhe e nevojshëm që ky sektor të shtyhet. Të rikujtoj që cilë punojnë këtë sektor edhe të pajtojmë ata që ju thatë, janë ata tri që vendosin të qëndrojnë Kosovë dhe të kryojnë në Kosovë dhe besoj që pandimin e tynë në nuk mund të kryojnë një mirëqenje të mirë përshkak se idejt e tynë inovative dhe produkte që ata sjellin njëtë një farforme jo vetëm që kryojnë biznes dhe vendet të reja të punës, për njëkohësisht edhe kryojnë mirëqenje duke përmirësu mirëqenje. Arjan, doja të vazhdonim bashk, atë që ka nënvizoj pak më herët Uraniku, bëhet fjalë për të rinjt, për shtresën më dinamike, më ambicioze dhe më agresive të një shoqërie. Në vend që ajo të largohet një herë mirë nga Kosova, a mendoni që klasa politike në Kosovë e ka përgjegjshmërinë e duhur dhe kjo qeveri e re që do të vi, që shpresojmë të jetë shumë më stabil nga përsa i përket mënyrës së shtjellimit të problematikave ekonomike, e ka dhe mund të ketë prioritet punësimin e të rinjve?
Do duhet ta kishte, natyrisht, por realiteti edhe vije keq që mund t'i ngloj shumë pesimist për gjatë kësaj intervise, po me gjithat ky pesimizëm i imi bazohet në përvojën e kaluar të punuarit bashkë me partit politike edhe me institucionet e vendit. Pra, do duhet ta kishte, po që në anën tjetër nuk i ka. Ta shë, diçfarë është paradoksi i kësaj fushatës zgjedhore që ende pa përfunduar zgjedhjet e caktuara për datën 14 shkurt, Franco flitet për mbajtjen e zgjedhjeve të tjera të mundshme për shkak të një krize të re institucionale në cilën vendi mund të hyjë për shkak të dështimit të zgjedhjes së mundshëm të presidentit të Republikës. Pra ky është paradoksi më i madh. Ende pa hyrë fushat, liderët e partive politike kanë nisur të flasin për jo për nevojën e bashkëpunimit dhe arritjen e një konsensusi, meqense në fund fundit politika bëhet e mundur ose prodhon rezultate vetëm kur arrihet konsensusi, po ne dëgjojmë deklarata të tjera, do të mbajtjes së zgjedhjeve të tjera dhe paramendoni çfarë efekti kjo ka në disponimin jo vetëm të rinjve, por të popullsisë së përgjithshme të vendit. Shpresoj edhe unë që do të kemi një qeveri stabile, ashtu si që përmende edhe ti, edhe për cilën foli edhe Uraniku, edhe pastaj do të ishte fare e lehtë që me politika të drejta, të dura, edhe të punoj për krijimin e vendeve të punës. Ajo çfarë i ka munguar vendit në aspektin ekonomik, ose qeverisjes ekonomike në përgjithësi, është arritja një konsensusi nacional që të i ka lënë vetëm dëshirat e një partije politike apo dëshirat e një grupi të ekspertëve. Ne duhet të ndjekim shembullin e Irlandës edhe të arrijmë një konsensus nacional që përfshin jo vetëm hisedarët politik, por edhe hisedarët e tjerë jo politik për sa i përket zhvillimit afatgjatë ekonomik të vendit, edhe tërheqjes së investimeve tuaja, edhe cilat janë ato potenciale cilat do t'i përmendim. Ne mburemi vazhdimisht për resurset e bollshme natyrore cilat i kemi e cilat në anën tjetër nuk i vëmë në funksion të zhvillimit ekonomik, përderisa ne pajtohemi 100% me Uranikun për sa i përket nevojës së zhvillimit të një ekonomie të bazuar në dije, meqense në fund fundit to resurse cilat ne kemi në dispozicion mund të mos na lejohet të i përdorim, siç është rasti me thëngjillin. Ne flem në thëngjill duke u mburur me faktin që kemi 1/3 e rezervave të thëngjillit të tërë kontinentit të Evropës. Në anën tjetër ne kemi probleme me sigurimin e furnizimit me energji elektrike, që është pashtu një paradoks tjetër në mesin e këtyre paradokseve që na thonë. Uranik, ju drejtoni qendrën e inovacionit të Kosovës, e cila ka vlerësime maksimale dhe është një nga më të mirat në të gjithë rajonin e Ballkanit. E bëra këtë jo për kompliment, por për të arritur për të dhënë një informacion apo edhe për të marrë një opinion nga ana juaj. Kur krijohen para kushtet, aftësitë dhe kompetenca profesionale është aty, por duhet të krijohet edhe kuadri. Dhe këtë kuadër ju e shihni në përmirësim apo shikoni vazhdimisht ngërçe dhe presion nga klasa politike për ta mbajtur nën kontroll jetën ekonomike të vendit? Fillimisht faleminderit për fjalët dhe komplimentet. ICK-ja është shëndruar me të vërtetë me një qendër dhe shembull të mirë ballkanik, po e quaj, po pse jo Kosovës gjithsesi, mirë po edhe rajonal. Ajo që po mundohemi të krijojmë është pikërisht atë tregimin i cili mbi cilin do të ndërtohej një ekonomi e re dhe një ekonomi e bazuar në dije dhe në fushat e sarmës. Jemi dëshmitar të një rritje të kërkesës për shërbime digitale me një kohë kur papunësia tek 3 është mjaft e lartë, prandaj po mundohemi të krijojmë dhe të prezantojmë një model i cili do të jetë funksional dhe i qëndrueshëm. Dhe nuk më ndjes që ndërpresur Anik, po kam përshtypjen që edhe fqinji juaj verior, me të cilin Kosova ka probleme shumë të thekshme politike, është shumë i avancuar dhe edhe në fushën e digitalizimit, apo jo? Po në fakt tash po kthehemi te gjendja e cila ka qenë. Sigurisht Serbia ka pas një ekonomi pak më stabile, edhe pse e dalë edhe ajo sigurisht nga lufta dhe bombardimet. Mirë po, digitalizimi i ekonomisë njënën po e quaj bashkëpunimi, cilin ne nuk e kemi me Kinën apo me Rusinë, janë disa kompanitë mjaft fuqishme të cilat kanë investuar, për shembull vetëm Huawei, një kompani e cila po e quaj kështu, e ka një farë ndalese në Kosovë për shkak europiane.
Kozik ka investuar në qendrën e inovacionit në Beograd vetëm ajo 1 milion euro, atëherë edhe shto këtu edhe pjesën e edukimit edhe fakulteteve që atje nuk kanë pas ndërprerje sikurse tani. Mirpo gjithë kjo e kaluar, nëse shohim përpara besoj se kemi një mundësi të mirë, mirpo duhet një angazhim. Kërkohet mbështetje. Riorientuar rinin në këto fusha, për shkak se edhe prindrit, edhe të rit ka nevojë për më shumë informata mbi trendet, mbi mundësitë dhe në fakt këtu shteti duhet luaj një rol mjaft të rëndësishëm, në veçanti duke pozicionuar dhe duke kriju buxhete për të sjell dijen e duhur në vend, dije e cila pastaj do të shndrohet në produktivitet dhe unë besoj në efikasitet ekonomik. Arjan, në takimin ton të fundit në Prishtinë, kemi ishim me njëherë pas në nëshkrimit të marveshjes e 4 shkurt, të 4 shtatorit, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mes kryeministrit Hoti dhe presidentit Trump. Ndërkohë që administrata e re që po stabilizohet në Washington, duket sikur e ka vlerësuar nga të paktat gjëra këtë qasje ekonomike të ambasadorit Grenell apo dhe të administratës Trump. Në informacionet që ju keni si përfaqësuesi i dhomës ekonomike amerikane, keni informacion që Shtetet e Bashkuara do ta vazhdojnë edhe gjatë vitit ato premtime që vendosën, premtimet ekonomike për fuqizimin jo vetëm të Kosovës, por të Kosovës në kuadër të gjithë rajonit? Faleminderit shumë që e solli këtë sërish si pikë të diskutimit. Nuk e mbaj mend, edhe kërkoj falje paraprakisht, nëse pyetja e jotja gjatë asaj interviste ka qenë edhe nëse unë pres që administrata e re, nëse në rast se do të kishte ndryshim, meqense atëherë ishte shtatori, do t'i mbetej besnike marrëveshjes së arritur nga Kosova dhe Serbia me gjatë administratës presidentit Trump. Edhe unë këtë kam thënë disa paraqitje të tjera që unë realisht pres që kjo marrëveshje do të zbatohet në plotësi dhe zë vend në mesin e prioriteteve të administratës ardhshme amerikane me ose pa ndryshim, pra nga viti 2021 e tutje. Edhe realisht më vjen mirë që një farë mënyre, ky parashikimi imi duhet të ishte i sakt, me qenë se që ende pa u emruar si sekretari i shtetit, sekretari aktual i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, edhe aplaudoi marrëveshjen e nënshkruar e të ndërmjetësuar nga administrata presidentit Trump, ajo çfarë pamë edhe me vendosjen e marrëdhënieve diplomatike ndërmjet Kosovës edhe Izraelit, që në dy ditët e kaluara realisht ishin edhe zëdhënësit e State Departmentit, edhe ata që të sërish konfirmuan mbështetjen e tyre për Kosovën pas vendosjes së marrëdhënieve diplomatike me Izraelin, e që është sërish pike që laburan nga marrëveshja e 4 shtatorit e nënshkruar në Washington. Në aspektin ekonomik, për të përgjigjur sërish në pyetjen tënde, ajo çfarë kemi parë është vizita të shpeshta të përfaqësuesve të zyrës rajonale të korporatës financiare zhvillimore të njohur ndryshe si DFC, e që janë të vendosën në Beograd, në Kosovë, pra nga pasër vizitat të shpeshta të tyre, që që konfirmon edhe gatishmërinë e tyre për të qëndruar mbrapa zotimit të dhënë nga administrata Trump atëherë, edhe nga vetë korporata financiare zhvillimore, për të mbështetur financimin e projekteve të cilat janë përfshirë në marrëveshjen. Ndjes që të ndërpres, atëherë ti kishe rezerva për sa i përket mirë funksionimit, apo më saktë, thënë më shqip, për ta kuptuar të gjithë, aftësisë së administratës në Kosovë për të bërë detyrat e veta të shtëpisë përballë insistimit dhe qartësisë ekonomike me cilën punonte administrata amerikane dhe institucionet që ju sapo përmendët. Ju besoni që realisht administrata e re që do vendoset në Kosovë do ta ketë këtë know-how dhe energji pozitive për t'ju përgjigjur me të njëjtën energji dhe të njëjtën kompetencë homologëve të tyre amerikan, por jo vetëm, edhe sërb dhe të gjithë rajonit? E para, gjithçka varet nga ajo se kush do të marrë si të embesimin për të udhëzuar me qeverinë e re. Ne me gjithatë kemi pas për të hirtë së vërtetës, kemi pasur edhe parti politike edhe lider politik të cilë kanë kontestuar marrëveshjen e nënshkruar në Washington në kuadër shtator dhe janë zëtuar që në momentin që do të vinë në pushtet sërish, edhe ata do të rishohin apo nuk do të vlerësojnë kësaj marrëveshje ose rishikimin e saj. Kështu gjithçka do të varet nga ajo. Po unë besoj që
Kur jeni në qeveri është ndryshe nga retorika opozitare, apo jo? Absolutisht, po më besoj që një pjesë është presave të atyre që janë zëtuar që të ta rishikojnë marveshën e 4 shtatorit, janë varur, si tëmë, edhe tek qëndrimi i mundshëm, i pa bërë të ditur deri më tani i administratës e presidentit Biden. Besoj që tashmë nuk ka ndonjë dyshim për sa i përket fatit të marveshën së Washingtonit, edhe që Kosova si një aktor më i vogël në këtë aspekt me do e mos do të detyrohet të zbatoj pika cilat janë nënshkruar. Kriteret me cilat ato janë nënshkruar në shtëpinë e bardhë, në një institucion me peshë relativisht të madhe edhe në ndërmjetësimin e shtëpisë së bardhë, respektivisht të presidentit të atëhershëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Edhe besoj që këtu, pavarësisht se këtë do e kemi, ne në qeveri nuk do të kemi ndonjë fuqi për asë rishikimin e marveshës, e asë për pishtrimin e asaj, nëse do të zbatojmë pikat e marveshës apo jo. Tash, përsa i përket kapaciteteve të qeveri sëre, unë sërish dyshoj në kapacitetet tona, unë sërish jam pesimist në këtë aspekt, me qenë se mendoj që sërish temat cilat kanë të bëjnë edhe me politikën e mbrendshme, edhe me statusin, do të dominojnë zhvillimin ekonomik. Do të dominojnë edhe nuk do të lejojnë hapësirë për si tem për shtyrjen për para të edhe investimeve infrastrukturore edhe temave tjera që kanë bënë në zhvillim. Uranik, jemi në fund fare dhe do doja një fjali. Kam përshtypjen që edhe pas bisedës së bashku, sidomos nga Ariani, duket një dozë mungese optimizmi nëse mund të shprehem kështu. Ndan të njëjtin ndjesi të brëndshme personale? Në fakt, kjo është rrjedhoje e ndoshta diskursit politik, mirë po besoj që tek bizneset edhe tek popullata duhet këtë optimizëm, për shkak se edhe mundësitve të reja, ajo që shumë në nësi pra po e theksoj, është një qeveri stabile, e cila dhe të krijojë me të vërtet mundësi dhe të ketë në fokus qytetarin. Sigurisht, temat politike dominojnë dhe kontaminojnë këtë pjesën mediatike dhe në fakt gjërat e bukra dhe të mira progresive rallëherë dalin pa. Mirë po, sidomos tek pjesa e rinisë, unë shoh një angazhim për të fokusu në punën dhe angazhimin e tyre dhe po besoj që këtu do të jetë fokusi. Deshta më këty të kapacitetet... Shkurtimisht, lutem, sepse... Do me thonë, besoj si komunitet i biznesit, i biznesit e start-up, gjithmonë jemi të hapon që të ofrojmë mbështetjen e duhur qeverisë dhe qeverive tashme, përshkak se edhe besoj dhe vlerësoj që kjo është një parakusht për zhvillim. Do me thonë, partneriteti publiko-privat nuk duhet tjetë diçka e keqe, në fakt është një mundësi cilën nuk e kemi shfrytzu sa duhet, përshkak në shtatë një imazhit këtë që është kriju në vend për mes këti partneriteti, mirë po nëse dojmë zhvillim ekonomik që ndrushëm, partneriteti publik para kosh dhe i domës dashën për zhvillim. Zoti Uranik Bego, drejtori i Qendrës e Inovacionit të Kosovës, falenderoj sinqerisht për kohën dhe për opinionet që ndave me shikuesit e Balkan Talks. Faleminderit shumë për ftesën. I dashur Arjan Zeka, drejtori ekzekutiv i Odës Ekonomike të Kosovës, të falenderoj për kohën dhe për opinionet që ndave me shikuesit tanë. Të jam mirënjohës. Faleminderit shumë për mundësinë. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin ton të radhës, nga unë Franco Egro, faleminderit për vëmendjen me cilën na ndoqët dhe miru pafshim.